Prokuroria kërkoj dënim kapital për të pandeori 19 vjeqar fitim ala i akuzuar për vrasjen e komisarit Musa Skura. Përfajsuasja e akuzës Elizabeta Imera i ledzoj konkluzionet përfundimtare dhe kërkoj nga togat e zeza që autori i vrasje së skurës të mbetet për jetë në burg. Ndërsa për dy bashkëpuntore e ti, Vilson Milkuri dhe Edison Leshi, prokuroria kërkoj dënimin me nga 9 vjetë burg për akuzën e armbajtjes paleje dhe të municioneve luftarake. Si pas akuzës, Komisari Skura së bashku me disa efektiv policie kishin marrë informacion se në vendin e quajtur për roj i keqit në fshatin sush të Burelit, po bëj i shqitje e 12 arkave me municion dhe armë luftarake. Sa po janë afruar në vendin e njarjes, uniformat blu janë vërnë ndjekje të personave që po trektonin armatimin dhe në e si për 19 vjeqari Alla ka qëlluar drejt komisarit, duke e lëna të të plagosur. Disa dit më pas, komisar Skura gjithi vdekje në një klinik në Italiku ishte dërguar për mjekim. Gjukata shtyu me dy javë se ansën gjyqësore për tullon ko avokatve të përgatisin mbrojtjen e tre të pandeorve të arestuar në janar të vitit 2013. Jersalës e gjyqjit familjarët akuzuan policin për fsheje të provave, me pretendimin se nuk janë fëmijet e tyre vrasësit e policit Mosaskura.